Po, ju e qëllë, qa që ju e kena dhe në hotelin tonë. Unë në 2008-ën për ertë parë kam shku në Jalë, aty është organizu një kampengë më për para, në cilin unë kam qenë si turist vetë, fillimisht, edhe më ndej në vitin 2015, mas disa kontakteve, mas i kam shku 2-3 herë, uh -huh. e kam mendu që pëse të mësë mundësojmë si organizim në form pakete bashkë me transportin, ta përfshime dhe akomodimin në kamping, pa. edhe kemi fillu bashkëpunimin me organizatorët e kampingut aty një janë. Edhe për 7 vite kemi organizu bashkaresht në ata kampingun, dhe me thonë, ndoj vetë kemi marrë më shumë e punë të brendshme, ndoj vetë më shumë e marketingon e me shqitjen, Edhe një moment vendosëm me bo kampingon tonë, e kemi një tokë që e kemi marrë në jalë, saksisht në rrugën që të që në jalë, në njërën prej u lishtëve të mrekë lushme të vunojt, të fshatit të vjetër, edhe aty jemi pozicionu me tenda tona, në cilat gjumi, bëse i që është më i rehaqëm sen, se nëse cilën dhomë të gjumit gjatë pushimeve në jukë. Ha, ku i thashë, jo rasisht, 3 tre uje, 5 uje, në këtë rast, veç me qelë dritarë ishe, ishe miliona të sipër, a? Ashtu është, tenda e ka këtë përparësi gjumi në tenda, në vetë kampingu, e ka këtë përparësi që gjumi është shumë i rehatëshëm, se së të zakonishtë si jemi në një, ne jem, kemi ajrë shumë më shumë. Në më thonë, 2.2 herë ajrë më shumë se sa fjet janë në dhomë në hapsirë të brendshme, të, mbyllu. të mbyllur. Në ndërë, gjumi që i nërështrojt një cikli natural, ku ti flan në terë edhe zgjohesh në dritë, edhe zgjohesh për dritës natyralet dielit. Pra ti nuk nuk është ja imponon xhumin kur duhet me fjet ose zgjohesh me një alarm ose diçka se ke ardhur për pushime. thonë, ne alarm të mëngjesit i kemi gjin kallat. Mm -hmm. Edhe diellin e kemi hapjet të perdeve që <laughs> Mesar, <to>, <laughs> po. Çose. Çose, çose, është koha, është koha me shkum plazh ose po. me marr mëngjesin nëse më shumë u kthjell me një kafe në kam. Edhe kjo është përparësia. Domethënë në aspektin e xhumit, xhumi është kvalitativisht shumë herë më i mirë se xhumi i zakonshëm që e bëjmë ne. Edhe kër për të këtë arsye njerëz edhe pse kanë hezitime ndoshta ditën e parë kur vinë në kamping, në momentin që flan një ditë, dy ditë e se çdo ditë po zgjohen më energjik se çka edhe taman vendosin me ndajt edhe me gjatë. Këtë do është edhe në ka pas raste që kanë arë ndoshta për apër një dy ditë edhe në fund kanë përfundu tuk e vazhdu edhe disa ditë të tjera. Po, vitin e kaluar, kemi pas dikun 1.600 persona mm. nga Kosova dhe Shqipëria që e kanë vizitu kampin tonë, edhe mund të them që mbi 200 persona kanë qenë që e kanë vazhdu pushimin në wave camping. Pra, kanë qëndru një ditë më shumë, dy ditë më shumë, vërsesht edhe sa kanë pas mundësi me shty, shty ditë neve kjo ka qenë knatësi, pikrisht për faktin që ai person që vendos me qëndru ma gjatë, i bie që ato ditë sa ka qëndru, ka kalu shumë mirë që ka vendos me shtuja edhe një ditë me gjatë pëshimin, e për neve është knatësi përveç fakti që edhe ne vetë e shiojmë këtë jetën e kampingut, është knatësi kër e që me shërbimin ton njërës pëndohën të knashur edhe ne po arrim që punën ton me vlerësu të tjeret edhe me, me shiojmë. Kam fillu uh, të pranojnë më te për uh, punën e, e kampingut, edhe të flajnë në kamping, se e the edhe pak më herët ka plot personat që ndoshta uh, e ka në sikletu në fillime, më pas mësohën edhe e, e pëlqenë edhe ma shumë. Në këtë rast ka pas tri më shumë, po gjithashtu ka pas edhe familjarë, uh, të cilët ka nërë dhe me fmit e tyre, kështu që është, ka qenë, po besaj një farmiksi i, oh. i njerëzë që kanë qenë prezent. Po, gjdo vit pështohet numri atyre që e, e pëlqenjë këtë mënyrë të pushimit, mm -hmm. sidomos do mos të kalimit të pushimit dhe verore. Në të shka shumë andryshë nga që jemi mësu. Shumë andryshë nga jo që jemi mësu. Sigurisht që vitet e të fara ka qenë klientela kryesisht veç të rinë në moshë, po, po. më ndej ka shku të ushtu u Laramania, dhe më të kemi pas mosha pak më të rritura në kuptimin rrëth të dy ave pa. pas ta i kanë fillu me në ardhe dhe familjarë, vitin e galun kemi pas shumë familjarë që kanë ardhe në kamping. Bile prinderit të cilët kanë ardhe me fmitë të tyre në kamping, këtë ishen duhet më të falenderu për për organizimin sepse është i vetmi vend ku fëmia jam e kalëshu telefonin për i dorës. Të kresht. Dhe me thonë, fëmijët sot janë shumë të, të ekspozumë, shumë për janë shumë të ekspozumë para Poh. lojrave në për telefona, në për tableta, në kompjutera, edhe për ndrit me të drejt, e shohin të nevojshme me dalë pak më shumë në natyr, me bo aktivitete pak më shumë. Edhe aty që ajo ndikoj ke shumë pozitivisht të se cili fëmi, i cili vike me prindrit e vetë kuptohet në kamping, edhe ka atjetë e kampingut. Mandej që ne gjatë shumicës kohës gjithë dëmbramit, bëjmë organizime ndryshme. Dhe thënë, ne kemi zjarën, që është specialiteti i kamfit, nga 15 qëshorit, dhere me dhe i shtator, ne gjithë natë e ndezim zjarën, edhe rrëtë zjarët, nga njerë bëjmë muzikë, nga njerë dikush të rekomendoj